La dhe motër duhet përpjekje. Kanë qenë njerëz më të mëdhoj se sa ne, Omer ibn al-Khattabi, shkoi njëri duke i ra derës me uanku kur çfarë çovi gruaja Omerit që ishte i ashpër nga natyra, i bërtiste Omerit shumë. Tha ky, unë erdha me uanku, tha prisit besimtarve, paska i hall më të madh se imi, se gruaja ime zbërtiti kaj shumë dhe desh me ik. Omeri doli, nuk desh të vazhdoj debatin, shive sa i mençur. S'desh të vazhdoj debatin, miri tha bashkëria ime, flasim derisa të bi nati. Kur doli e shikon këtë, o vilange, mu erdhe, tha prisit besimtarve, erdha me zgjidhi hall, ti ishe më në hall se sa unë. Tha pse? Tha ty të bërtiste gruaja më shumë se sa unë. Tha afro, afro. Tha ndargët kur shkon, afro është ke bashkëshortja jote dhe gjen qetësi dhe mirësi, tha po. Tha kur vjen, ata shtron ushqimin, tha po. Tha rrobat e tuja po të shikoj që i ketë pastra dhe të heguros me kusht i bëri, tha gruja mi ka bërë. Dhe i përmeni Omerin a 10 gjona që i bën të gruja, tha gruja është njëria për çfarë është, tha njëri, po më qofë se ti bën gjitha këto të mirat, dhe i durojmë ne kur ato mërzitën dhe nxehen, nuk janë njerëz ato. Duhet me heq burrin që në shtëpi kur hy unë s'flet njëri më. Jo. Bashortja ka drejtën e vet, fëmijët kanë drejtën e vet, njerëzit duhet me lënë të lirë të mendojnë, të shprehen, të bëhet dialog dhe të gjehet rruga e vërtetës. Islami lën hapësirë për mendim. Islami lën hapësirë që ti të bisedosh me tjerët. Mos u bën diktator, se diktatorët nuk i doni madhi Zot dhe diktatura fillon familje e pastaj hasha lillah shpërndahet. Inshallah i madhi Zot na i bën familje xhennet. Amin ya rabbal alamin.